manual terapia, do me thonë, dhe thon, një problematik e që la me onë të duarve, manuale. Gjdo probleme që li trajtuhet me, me duar, do me thonë, nga pats nga fizioterapeute, terapia që la kryhet me onë të duarve, quhet manual terapi. Në kodrët manual terapis, pas ta i hynë procedurat e shumë të të cilat e, e prezentojnë kët, këtë, këtë formë të trajtimet, Uh, por në përgjësi nëse këshu me qujtë është terapia e cila kryhet me onë të duarve dhe të cila kryhet me uh, prej të gjoterapeutit që terapi manuale. Mm. A therë, uh, të këtë dalimi mes pra mënalë terapi za asaj masajës, ku është dalimi, me qenëse gjithë uh, uh, ku thonë që kemë probleme me shpinë ose me këmbë ose me duar ose diçka po të të ngjashme, thonë se po shkojmë të bëjmë masazh tek fizioterapeuti. Pra, nuk është e përgjeshme kjo. Ka degët edhe në degët e saj. Është. Dhe ku është dallimi? Dallimi në terapisë dhe masazhës, terapisë manuale me saktësisht Uh, është se masazha është një uh, formë e trajtimit në antë terapisë manuale ndërsa terapia manuale e përfshin një gamë të gjerë të mënyrave trajtimi që i ka në dispozicion. Në më tonë nëse një problem është me qafë, me shpinë, me krahë, me, me, me gjuhë, ku dhe që është, atëherë nëse trajtuhet me onë të terapisë manuale, atë mundet me, me u zhjelë të ndryshme të trajtimit të tyre. Në më tonë nëse është në kodër të asë trajtimit të cilat i bëjmë uh, ne, është të dhe trigger terapia, cila është me onë të shtypjes, uh, mobilizimet të njëve të cilat duhet të kopët njëve dhe të televizet, në njërë që të qarkulloj me mirë gjakove edhe ma tjere FDM është një metod mm -hmm. distortion model është për lirimin e fashal që ndoshta në dukjet e por duke të si masaj për alisht ne jemi duke bërë krejt një efekt tjetër uh, do më thonë së cila form e terapis manuale, kiropraktika, praktika e cila e keni por është në onë të kërsitjeve të cila të liran një jetë fasete për me arrit më vaskularizu ma mirë dhe më largu problemet të cila gjendën në pjesë të ndryshme të trupit. Uh, Se pjesë të bilaterale e kryen një rol të caktuar, ndërsa masazha është një formë e relaksimit muskular, rikthimit, e, e, po rikthimit të hiperemis apo rikthimit të qarkullimit të gjakut, rikthimit më të shpejtë të, të trajtimit të atyre pjesëve, apo e përfshin vetëm një, një deg të shkurtër, ndërsa shumica e terapisë e cila kryhet në on, në në e nga ona e fizioterapeutet, kryhet me onë të terapis manuale, cila e përfshin një gëmë të gjerë, por ju jo masajja. Masajja është një dik tjetër, pastaj që edhe ajo bëhet në kodër të fizioterapis, por është një dik, uh, e tjetër, mm -hmm. e cila i përshin të më thonë muskojt, i, i relaxon muskojt edhe e, e nëzit sistemin e qarkullimit e gjokët.